Me që e kuptuam që edhe tiroidea shkakton edhe çrregullimet e gjumit, e çrregullimet e gjumit pastaj mund të na sjellin edhe ankth dhe depresion apo luhatje të humorit ton. Shumë shpesh un po besoj që te kjo pyetje e gjejnë veten edhe ata që momentalisht doin me të pyet, po se kanë mundësinë me qësimi të drejtë për drejtë në emision. Shumë shpesh nuk kemi ndonjë arsye për mos me flajt, por thjesht nuk mund të flam. Pastaj zgjohemi në një disponim jo të mirë. Sa përveç që është hormonale që e tha doktori, sa mundet me ndiku gjumi me na shkaktu deri në një ankth apo një depresion të thellë pastaj? Tash është shumë e rëndësishme me u diskutu pjesa e higjienës gjumit, pashku të patologjit, sot nuk përdojna me folë për patologji, se patologjit e gjumit jo një spektër shumë i madhë, po të ndajme të kjo, po na përdojmë u dalë të higjiena e gjumit, një rutine e shëndechme e gjumit, me thënë që se na gjithmonë flajmë gjumë në orë të caktuar, e kemi kuotën e orëve që e marim, se kjo hynë të ora biologjike, gjumi edhe të ngrënit janë pjesë vitale orës biologjike tonë, më thënë ciklet e zgjimit edhe ciklet e të ushqyerit, edhe janë shumë të lidhura me zvete, më thënë kur na jemi të stërngopur ose kemi të pru me ushqem, për shembul, e shef që edhe gjumi nuk është i mirë, nuk është i rahatshëm, se tretja fillon tek mas 2 orëve kur ka hy ushqimin stomak, e ka shumë arsye pse nuk mujmë me flajt mirë. Duhet mi evitu qëto, a kemi rutin të shëndechme, a kemi të pru me ushqem, me pije jo të shëndechme, a kemi pas stres, a kemi ndo një deadline, për shembul, që e kemi shumë të rëndësishëm për me dorëzu, ose ndo një problem qoftë në aspektin familjarë ose të shoqërisë, i menjanojmë krejt qëto. Prapë nëse gjumi nuk është kualitativ, kërkojmë me pastru tablo në pjesën klinike, në qëse edhe në pjesën klinike tabloja është e pastrune, nuk ka smundje kronike që ndikojnë gjumin, atër duhet me punu specifikisht në higjienë të gjumit, duhet me ndryshuarën biologike, për shambull, shumë thjesht me ndryshu një orë biologike është 24 orë rrim pa gjumë, edhe ndosë orën e caktune që ki me fjetë gjumë, edhe të ndonë me flajtë natore, edhe nëse nuk mundesh, e shtynë deri në orën cilën zë gjumi, po alarmin kur të thratë duesh më qunë qatë orë që të thratë alarmin. Jo vetëm punë, nëse edhe nuk jenë punë, po je potencialisht në kohë të relaksuar për me ndryshuarën biologjike dhe me pas gjumë kualitativ, duhet me qëndru shumë besnik rutinave të shëndechme të gjumit. Po vetëm shkurt, anë ndikon mungesa gjumit të përjetojmë një ankth ose depresion të thellë, sepse po. Po, ndikon, sepse është gjumi, është ushqimi kryesor i trurit, do me thënë, sa ma gjumë kualitativ që bën, aq më shumë energjit mirë ke. Po, po, shumë e qartë. Edhe 8 orëshi është optimalja. Nëse mundemi. Po, nëse mundemi, do të me tentu me mujtë, sepse studimet neurobiologike të regojnë që është i vetëmi. Unë nga njerë flajt 8 orë, po nga njerë nuk flajt 8 orë, po mundona që gjatë javës të pak të në 4 ditë mi pas me 8 orë gjumë, edhe për vetëm në arsye pse neuroshkencëtarët e kam promovuar jashtë zakonisht shumë për me i parandalu smundjet neurodegenerative. Lumë si te. Faleminderit. Evelin, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Faleminderit, kënaqësia dhe përgjithësia është e imja. Gjithmonë kënaqësi për neve dhe për shikuesit, besoj, sepse gjithmonë të kërkojnë, prandaj edhe të kemi, të konsiderojmë miket të familjes tonë të madhe. Kënaqësi edhe privilegj.